të gjithë aktorët vendimmarrës të kuvendit të Shqipërisë, të lënë më njanë interesat e ngushta partijake, të lënë më njanë ambicien partijake, dhe të dominuar nga interesat europiane të vendit, të shkojmë në seancën e datës 6 gusht, me vendosmërin, me gatishmërin dhe me vullnetin, për të kontribuar që Shqipëria të hedhë edhe një hap më tej. Nuk ka asnjë arsye madhore, prioritare, dhe që lidhet me interesat e vendit që Partia Socialiste të mos e votoj projektin që është produkt i konsensusit midis dy partive dhe që çon në përmbushjen e këtij detyrimi të madh.